Me emrin e Majzot, para shumë kohësh, më patë e ardhur një pyetje se çfarë kuptojmë që i Majzot e ndihmoi Jezusin, Isain, paqja të Majzot qomita, me Ruhu Kudus, me Shpirtin e Shenjtë. Në, për shembull thuhet në Markun 2, kapitulli 87. Le të shikojmë se si ne e shpjegon kapitulli 5, duke e filluar nga Markun 109, ku i Majzot do ta marrë në pyetje në botën tjetër Isain, paqja të Majzot qomita, por që mos të ndrojmë temë, këtë e falënderoj Majzot e kam botuar në një video tjetër. Tani le të shikojmë se çfarë thotë Majzot në këtë sura. Që falënderit Majzot të kuptojnë se çdo thotë që Majzot e ndihmoi me Shpirtin e Shenjtë. Thotë Majzot, dhe kur unë të konfirmova me Shpirtin e Shenjtë, pra kur ta marrën pyetjen e thotë Isa, fili i djali i Mariamës. Përkujtoj të mirat e mia mbi ty dhe mbi nënën tënde, kur unë të konfirmova me Shpirtin e Shenjtë. Në djep ju flisje njerëzve. Pse thashë kjo i shpjegon, këto vargje kuranore i shpjegojnë, sepse duke qenë se e ndihmoi me Ruhu, i mundsoi që të flasë që në djep. Pikërisht për këtë. Sepse e ndihmoi me Ruhu. Një. Dhe vazhdon e thotë, edhe në moshtëritu, sepse edhe Kuranin i Majzot të quhet në Ruhu. Kur ja zbriti profetit Muhammed paqet Majzot qomita, si shpallë që të na e kumton gjithë njerëzimit. Pra edhe pse është moshtëritur gjithmonë, po flasim për shpallë. Ru. Që në atë kohë, shpallëja i zbriti profetit Isa, Jezusit, paqet Majzot qomita. Dhe u bën dy. Dhe thot, kur të mësova librin, urtësin, Teuratin dhe Injilin. Tani, si jam së i Majzot, pra ta që nuk e di, Jezusin, paqet Majzot që me ta, nuk është se ka pas kush në bankat e shkollës, apo në bankat e sinagogës. Ma di hipokritet asaj kohë, i thonë, ku e mësove ti Teuratin, s'ta kemi mësuar ne? Nga gjelozia, nga aroganca, nga hipokrizia që kishin, ato që Isa e paqet Majzot që me të i quante falsi skribi e farizej, të përfshim e një fjallë hipokritët. Kush e mësoj? E mësoj Majzot si, me ru, një të njënë që ka bërë me profetet për herë, me gjithë profetet, edhe me profetin Muhammed paqet Majzot që me të. Si e mësoj shkrimi në urtësin, Kuranin, që i Majzot e quante liber, e quante urtësi, me ru. Dhe vetë Kuranin, ma di, i Majzot e quante Ru. Në kapitullin 22, vargu 52. Po, pare se të teme di shka tjetër, letë vazhdojme dhe, dhe më thonë, këto i Majzot i amësoj me Ru, nuk është i pati shkua në shkolla, duke qenë se Ru, ishtë taj që këse zbitur edhe librat, edhe fletushkat e Ibrahimit, edhe zëburin e Davidit, më vonë të profetit Muhammed paqet Majzot që me të Kuranin, Teoratin Musajt, paqet Majzot që me të, kush e mësoj, kush e mëson të Ru? Që e zbiski Majzot më angjëll Gabriel. Si, e thot i Majzot në kapitullin 16, vargu 2, ku thot ne me angjët zbresim Ruhun tek ata shërbëtor që duam ne. Dhe në kapitullin 17, i Majzot thot që kur e pyesin profetin Muhammed paqet Majzot që me të, që është Ru, thot thua ju, pak dituri ju është dhenë për Ru. Por jo fare, pra dhe ne nuk mund ta nuk mund ta dim, ta perceptojmë plotësisht se ç'është Ru. Po ajtë se na ka mësuar Majzot, për shembull Kuranin e quan drejtë, e quan urtësi, e quan shërim, e quan këshill, e quan mësim. Pra nga kjo çfarë kuptojmë? Kuptojmë se çfarë është Ru. Kuptojmë tjetër çfarë, që i Majzot me Ru edhe jetë, Ademit, paqet Majzot që me të, si dha jetë, ishte një grumbull dheu, e plazmoj dhe thot i fryma nga Ru, nga Ruhin. E një të gjënë, jasë është në delë këtu tani, ku i Majzot përveç kësa, e thot, pasi përmënd që i mësoj librin dhe urtësin, Teoratin dhe Injilin, kjo përdore sepse po të shikosh parabolat e profetit Isa në Injilin, plot urtësi, ndërsa Teorati përkufizohet si liqë, jepë si i Majzot
Po, që më zdan nga tema, për më të para të oratin, pastaj ingjirin, para, para ligjin, pastaj urtësin. Po t'i marim shumë radh, delë se kënë, me kënën kupton urtësi dhe me kënë, për kënën kupton ligjë. Si në rastin e kapitullu 29, shpet e shpet, ku i majzot para për më të popujt, pastaj ndëshkimet në radh. Dhe po të shikosh radhën e përmendjes së popujve, koincidojnë me radhën e ndëshkimeve fikse. Po që mos rrëmë temë, thamë që Ruh i Majzot i friu dha Ademit kur ishte një grumbull dheu i plasmuar. Ja vini rreth se si thot tani i Majzot. Thot edhe kur formove një me argjil, si të rasti Ademit, një figurë zogu, thot, me lejen time, pra edhe këtë, thot, e bëre me lejen time. Pastaj i friu sipër, atëherë, thot, me lejen time u bë zog. Pra, je vetëm që e plasmoj me lejen Majzot, për edhe kur i friu dhe u bë zog, ishte po me lejen Majzot. Si, je, si në rastin që kur i friu Majzot Ademit, me Ruh, thot, i friu nga Ruhi im, nga shpirti im, edhe pse e përkthejmë shpirt, po në fakt Ruh nuk ja kemi shumë idenë, plotësisht idenë si ç'është, kurse në këtë rast, prit, thot, me lejen time, sepse i Majzot nuk ishte pse ti merrte leje kujt, sepse Ruhin është shërbëtori i tij dhe e komandon. Direkt. Kurse thot ty ishte me lejen time që e bëje. Sepse edhe si ta formsonte, është si pasojë se mësonte i Majzot me Ruh. Po edhe që ti frynte, po gjithmonë i Majzot ja mundsoi me Ruh, po edhe që të dyja këto gjëja i bënin me lejen e Majzot. E thot një vakt tjetër kur ajo i Majzot për të dy, si për Angjëllin Gabriel, si për profetin Isa, që janë shërbëtorët e Majzot dhe që kur nuk do t'a gjenë të pa denjë faktin që t'i shërbëjnë të Majzot, që t'i bjenë ati dhe që nuk e t'i kalujnë kur në fjalë, në urdhër të Majzot. Nuk e gjenë, nuk do t'a gjenë kur dhe nuk e gjenë kur të pa denjë faktin që t'i jenë shërbëtorë të Majzot. Pra edhe këto e ndimoj për shfarë, që tu jep të një provë poplit Izraelit, që thot e Majzot ja dërguam bibet Izraelit, edhe në bibet thot ja dërguam kopes humbur. Imaginohet që fare mirë e kanë pyetur, po si nga krijoi Zoti, po si dheu u bë njëri, e thot ja, i jepi shembull i Majzot, se si, e përsëris, si këto robotët e inteligjencës artificiali, nuk mund të mburën robotët se me që aplikacion i ka pajisur inxhinieri. Pra, profetin Mohamed e pajisi me një farë aplikacioni për të kryer atë detyrë që do kryet. Profetin Isa me një detyrë që duhet të kryente për në atë kohë. Për shkak që studiosët heshëm në Islam thonë që në atë kohë kishte shumë që mbureshin për mjekësi etj. Dhe i Majzot ju dërgoi dikën që ta kuptonin që gjithçka ka ndodhur i Majzot dhe që të largoheshin edhe po themi edhe nga shpikje, të kota, që mos i bënë shok Majzot, që ti përkushtojnë Majzot një kult të pastër, që mos kishte mburi, se kur kushe di, dikush kishte ndorë, diçka, apo rastin e profetit Musa, pajset Majzot, që më i thonë, kur magjia ishte shpëndarës së tepërmi, edhe i Majzot dërgoi Musain, që t'i japë një mësim, edhe faraonit, që mburi, edhe magjistarëve që ishin bërë të shumët në Egjipt. Si pasoj e devimin nga rrugët Majzot. Pra, ja ku dojnëm dhe ta, në gjithë këto gjëra, me shfar, kuptojmë se me shfar një mojë Majzot me shpirtin e shenjtë, ma dhe që quhet Ruhu Kudus. Dhe thot, kur shërove me lejen time, të vebrin e lindur dhe lebrozin, si tha, si që një Majzot Kuranin, shërin. Ruh. Ja, dhe këto të se si endimuam. Dhe thot, me lejen time, i rinë gjallë të vdekurit. I Majzot si shtanë gjallë, me Ruh, po me Ruh, do të nga fyrë prap nga shpirët e ti, dhe do nga rinë gjallë. Dhe pra ta që nuk e dinë, se do i Majzot duhet shtiluar në disa gjëra, në disa aspekte, kjo pyetje, pra ta që nuk e dinë, i Majzot thot, edhe për, që thash, që ma ademi një herë në
Kjo në bënë gjithë njëzimit kryes me ru. Por në kapitullin 58, vargu 22, thot edhe për shok të profetit Muhammed, pajësit ma e do gjumitën, thot ata nuk do të anonin nga jo besimtar, qofshin edhe ata edhe farefis. Që dilin kundër rrugës ma e zot. Pse, thot i ma e zot, i ka forcuar me ruhin e ti. Duke përmendur gjithmonë temin ruh. Dhe po thoja, faleminderit majtë Zot, me këto, me ruhin, i majtë Zot, kur të na ringjall, nuk tregon që ruh ka një diçka në dorë për vete. Dhe do i majtë Zot, faleminderit majtë Zot, duat alisoj me njësa shembur. Është, po themi, krijesët majtë Zot, të cilin i majtë Zot e përdor, për qëllimet caktuar, për ato që e ka krijuar. Dhe faleminderit majtë Zot, letë marim për shembur, po themi, që mos të ki quptohet kush, shembullin telefonit. Për para telefoni, çfarë ishte? Ishte dikush mbante një diçka në vesh, nisi mikrofon para gojës dhe fliske. Ky ishte telefoni jesh. Tani si është telefoni, ja. Jo vetëm e mikrofon, që e ka të inkuadruar në të njëjtën aparaturë. Apo edhe që ta dëgjon, po në të njëjtën aparaturë. Por ka edhe video tashmë, që ta shikojmë me figurë, jo vetëm kaq, por ka edhe informacion brenda, që ne futemi në aplikacionet të ndryshme, në adresat të ndryshme, në Google, gjithandaj, edhe kërkojmë informacion. Si nga vin kjo informacion me çfarë? Me internet, me vaj, pa ka një diçka. Nga i merë informacionin ky Google i po themi, se internet i valjërt, ja jep dikush këte informacion. Edhe i majzot, ja jep një informacion në ruhi, e ka pa isur me ca aftësi të caktuara, për të kryer disa detyra të caktuara. Po merita nuk është internetit, nuk është e valjve, nuk është e telekamrës, videos apo mikrofonit që janë telefon, janë të inxinjerit, janë të ati që i ka kryu, të njerijut. Edhe në këtë rast, meritat janë të majtë Zotë, që e përsëris prapë, në aplikacionin Jezus, Isa, paqja të majtë Zotë, ka inkuadruar gjërat të tila, diturit të tila, aftësit të tila, që të kryen të atë detyrë për të cilën e ngarkoj në atë ko. Muhammedit, paqja të majtë Zotë, i inkuadroj ato që i inkuadroj për atë ko. Po meritat janë të inxinjerit, të krijusit, të mbretit, jo të ushtarve, se me shfar armatimesh i pajisë mbreti. Janë të kryusit gjitha këto, me ruhë që ka informacioni. Interneti gjitha futmi dhe marim informacion. Sepse i majzot, me shfar ndi mojë tjetër, i sajnë, Jezusin pa që të majzot shumë e tërë. E thot i majzot, po në Kur'an, kur thot unë ju të regoj se shfar mbani në shtëpi, shfar ruani në shtëpi, shfar magazinoni, gjitha këto informacion nuk u i mete. Nga ruh, kush e jep të këto informacione? Kush e kështë aftësuar ruhin që të kishtë këto informacione? I ma i Zot. Dhe, fajnëdek, ma i Zot, kemi një diçka madhështore. Në kapitullin 23, 61, se dikush më thotë, po ku ishte ruh? A ishte në, po themi, a ishte inkuadruar të Jezusi në krijesën njëri profetin Isa paqja të madhe shumë i tën. E thotë majë Zot në vargun 43:61 dhe madje dua të shkoj aty sepse po aty flet gjithashtu për Jezusin paqja të madhe shumë i tën. Prandaj nuk dua ta them po themi me të mbajtur mend. Është shumë interesante ja, si thotë. Thotë ai Jezusi thotë ishte një shërbëtor i yj, të cilit i akordua nga misia jonë disa gjëra, dhe ua propozuan si shembull bijve të Izraelit. Vini re se si që on të kthejmi të thënje e famshme, Kurani shpigot me Kurani. Ky varg është madhështor për ta shpiguar këtë gjë. Plus atyre që përmendëm. Po të donim ne, thotë majë Zot, do të nxirim nga ju engjëj, dhe ata do t'ju zëvendësonin në tokë.
Dikush më thot, po pse ja mund nxjerr i madh i majzot ëngjëj nga ne? Absolutisht po. Pikë së pari kemi dy ëngjët, njërin ka djallt, që shkruan veprimet e mia, dhe tjetrin ka smajt, që shkruan veprimet e këqija. Në ADN-n tonë, e thamë, ky është i majzot. Që ka futur në trupin e njeriut, dy ëngjë që shkruajnë ADN-n. Ne nuk ja kemi ide në këtyre gjërave. Por mos thonë pasaj një thënie të famshme të disa shkencëtarëve, që thonë, ne në realitet nuk jemi ashtu siç dukemi. Por si pasoj e, po themi, e diçka e në trum, na bën që të dukemi ashtu siç dukemi. Por në realitet ne nuk jemi ashtu siç dukemi. Për ata që duan shkencën. Por le të qëndrojmë kështu siç dukemi. Kemi dy ëngjit që shkruajnë veprimet. Që mos të kalojë kush me fiksime, thotë, a thua pra qenka e vërtet kjo punë e Trinitetit? Jezusi, paqet madhe dhe shumë i qenka, apo i rritës e ne, profeti Muhammed, paqet madhe dhe shumë i ta, komunikon të mëru. I heru futë në gjami i veshur si njëri, e thotë i majzot kur janë, kur i kërkojnë pse nuk ka zbit ëngjit. Thotë i majzot, po të zbistim ëngjit, prapë si njërës do t'i vishtim, do t'i bënim të esnin si njërës. Po ju kemi bërë ju njës për i bje që ta për nga thot i majzot kështu që që kërkon një ëngjit? Gjithësi, ëngjit nga Gabriel, rru, e bërë i majzot e këtëve njëri i edhe shkojnë gjami edhe e pysë ke profetit Muhammed paqet majzot që omitën për kushtet i islamit edhe jam i ratonte. Kur doli, ju tha sahabë, tha, a ishte ëngjit i Gabriel, paqet majzot që omitën, edhe ti mësoj fenë të uaj, edhe ato o bura doli n ta shikojnë, në Rizvi Gabriel, kur dojnë, gjitha jo hapsirë aty, nuk i pa, ku është duk? Se do të akshin parë për kështë të qenë njëri, kështë kështë nga tikte, atë shpet. Pra, nuk mund të pretendon asë kush për Trinitet, pse? Si i bje insi, i her njëri ju, të këzgabra një që në grënë parablën, shembullin, metaforën e mazot, kapitullin 24, vargu 35. Njeri ju, sa profeti Muhammed paqet mazë që omita, njeri ju ka edhe, zë njeri ka gjindin e vetë, egoizmin e vetë, edhe u bën dy kryesa, dy ëngjit edhe u bën katër. Rusa që nga Ademi kemi gjithë u bën 5, i bje 5 një tete, jetë një tete. Këto jenë gjëra pas sens fare. Dhe vetë Jezusi paqet mazë që omita, po në këtë sura 5, thot që, kërë e pyti majzot se e me në pyti për motive tjera, por ja përkujton edhe për motiv tjetër, por ja përkujton edhe këta, që ti pohon para gjithë njerëzimit, edhe para atyre që e kanë akuzuar, kushtë të dojtë të qikoj videon tjetër, qëfar thot diçka, i mundëson i majzot thot diçka shumë bukur Jezusit, i sajt, paqet, majzot që me do, thot ti din qka në mua, unë nuk di qka në ty. Pra, fakti që i majzot në ka fri rruh, gjithë njëzimit e pa, me sahab, me ademi, me kurani, në qënë rruh, Jezusin e ka një mu me rruh, gjitha shpallet profetve va ka quar me rruh, me angjëllin Gabriel. Kjo nuk në bën ne, më te përse që jemi, krijes, dhe asë profetet. Asë profetin Isa, asë profetin Muhammed, paqet mazë që me da, asë një profet. Ne gjithmonë jemi krijesa. Qoftë që ai e ndihmon një krijesë me një krijesë tjetër për shpallin, qoftë po themi nga afër, qoftë në distancë, sido që të jetë, gjithmonë kemi të bëjmë me krijesa. Dhe për ata që nuk e di, kemi profetin Isa, paqet mazë që me da, që me pak ushqim i majzot i mundësoj që të furnizon me ushqim shumë njerëz që të hanë, e për sërisë, të njëjtën gjë i mësoi majzot profetit Muhammed, paqet majzot që me ta, kur dolën, sepse u nis një ushtri, pregatitej të nisë një ushtri bizante për të sulmuar dhe ishte një udhëtua një muaj për të dalë tek vendi betejës. Faleminderit majzot ata nuk erdhën. Por ushqimi u mbarua dhe i majzot i mësoi profetit Muhammed, paqet majzot që me ta, të njëjtën gjë që i mësoi profetit Isa. Pra, këtu kuptojmë edhe diçka.
sa më i pastër njeriu në vetvete, aq më shumë po themi ka prezencën e ndihmonin më Zot me ruh. Sa më shumë ti marrim shembullin e llampës, sa më shumë ti kjo llampa e pastër, aq më shumë ndryshon. Imagjino se u ta bëjmë me balt, rreth për çfarë, që do të nënkuptonin gjinahet, edhe ndryshimi do të ishte i pakt. Por ama të gjithë, pa përjashtim asnjë njeri, jemi potencial. Që dritët më Zot të ndryshoj të këne. Edhe nëse jo, po themi në rangun e profetve, prapë se prapë, në, po themi, poshtë rangut të profetve. Dhe nëse nuk, kjo, të zëmë kjo lampa, të marim shemë në lampës, gjithë si kur të ishim një lampë më vete, nuk është si më Zot në ka bërë padesin edhe ju ka bërë favor, po themi, ka shinesh profetve, pasit më Zot që më i ta, që të shkëlqenë më shumë. Është sepse ata ishin më të pastër se ne. Sigurisht çdo e mirë vjen për meritë më Zot, po ne nuk kemi drejtë. Për shembull, asnjëri s'ka drejtë më thonë, po si ka mundësi a mos valë në ka, po themi, në e ka bërë me hilën e. Absolutisht jo. Dhe këtu, dalim në një konkluzion madhështorë, faleminderit më Zot. Profeti Muhammed, paqja më Zot, më thonë, nuk është përse me se profeti Jezus e thot profeti Muhammed vetë, paqet madhe shumë i tanë. Isaj u lind, që kur u lind, nuk e, i vetë, me thot që nuk i ka prek. Shejtani bashkë me nënën e vetë, në lindje, si pasoj e lutis gjyshes së, si Jezusit, Isajt, dhe nënës, nënës Jezusit. Që u lutë, ma e zot që ti mbëj nga shejtani makuar. Por ama, çfarë na shembullin e epi më Zot me profetin Muhammed, paqja më Zot qoftë me ta? Që çdo njeri me islamin mund pastrohet. Meritet islame. Duke adhuruar vetëm Zotin dhe duke praktikuar sakt ligjin e më Zot. Dhe çfarë ndodhi? Profeti Muhammed, paqja më Zot qoftë me ta, shkoi në qiellin e shtatë. Asnjë krijesë akoma nuk ka shkuar në atë lartësi që mund sëjë majzot profetit Muhammed, paqet majzot që me ta. Dikush më thot, ndalëzë që u të bëj dalime, thot i majzot Kur'an, ne nuk bëjmë asnjë dalime së profetve. Profetin Isa, paqet majzot që me ta, do të arritë dërgoni majzot, do të vrasë dëgjallin, do të martohë, do të ketë fëmi. E thot i majzot do të jetë një ndër të afruarit, nuk po bëjmë në këtë dalime në këtë aspekt. Po po them, për të marë shembullin e di futbolistëve të kësaj kohë. Messi ishte talent i lindur, por Ronaldo u bë me punë, me përpjekje, me impenjim. Pra, me islamin i majzot, nga ka thënë i majzot gjithve mundësi që të shkëlqej sa më shumë dritët majzot të knese. Po themi, Kurani ruhasht, dritë. Dhe sa më të pastër ne, aq më shumë futet kjo dritë tek ne. Sa më e pastër tjetë ajo llampa, mos tjetë me balt, me gjinahe, me perde, po themi, e mështjel nga gjinahat, ersir. Sa më pak pis, sa më pak gjinahe, aq më shumë do shkëlqente. Nëse do të ishte me gjinahe, do të kishte, po themi, balt, rrëte për qarkë dhe nuk do shkëlqente ajo llampa. Si një lampë që është e pastër, që është pastruar. Qoftë që në lindje, apo që është pastruar, duke zbatuar ligjin e më Zot. Me islam. Pra, me islam, në më Zot, në mësë gjithve, që t'jemi që të pastrojme, që t'jemi lampat pastër. Dhe i më Zot, në mësë oftë, letësisht, amin. Kjo mundësia për të futur në gjenet, parën, pa në rënë rruga fare nga zjarri, me islamin në ashtëdhën të gjithve, je vetëm profetve. Pa që të më ashtë shumë i ta. Por, që ta përmbyllim, fajmë dhejtë më ashtë, nuk duhet haruar, që kryusi është kryus, nuk ja ka ide në askush, edhe për rëngjët tonë, që i besohen e të më ashtë, për jese këshin pa, profeti Isa, profeti Muhammed, pa që të më ashtë shumë i ta, është në Injil, është në Bibël, është Kur'an, nuk e ka parë kërkush. Dhe në fakt, çfarë provokimi?
nuk e ka përshkuar askush. S'ki si ta përshkuar dikë që nuk e ke parë. Pra, këto gjëja nuk duhet njeriu të hynë të mendonë. Gjithë kemi ru. Si do të imazit kuran, kur thotë ne, jemi më afër, jush se vena jugulare e juaj. Përdor ne. Kur i përdor ne? Thamë, kur i impenjon krijesat e ti për të bënë një diçka. Me angjë, me ru. Thotë gjithashtu dhe direkt, nuk më përmbajnë qi dhe toka, po më përmbajnë zemër e robit ti. Në kuptimin figurativ, por edhe në kuptimin që i majzot zemët i dinaj. E shikon, çdo mendim që na lindë aty, tak, i majzot është i mirë informuar. Si askush. Dhe çdo informacion askush nuk mund ta marrë, çfarë do qoftë, përveç se nëse nuk e lejon i majzot. Vetëm nëse e lejon ai. Pra nuk ka asgjë për t'u keq kuptuar me rastin kur i majzot e forcoi Isai e thot e ndimua, e konfirmua me e ruhë. Sërësi që pa nuk është vetëm për Isain, pa që të mazë gjumë e to, mund të nëzirë, thot, unë mund të nëzirë, ne mund të nëzirë i mëngjën nga ju dhe t'ju zëvëndësojnë në tokë, kapitullë 23, vargë 61, madhështore, që askush mund të thot, mos thot, oh, 3 nitet, 4 nitet, 5 nitet, se e thot, me hi me i numru, se shka ka futi mazë të zgabë njëri, vetëm me dy ëngjët, njëri ju dhe gjindin e dalin 4, ru 5, asë njëri shemi divinitete. Jemi kryesa të divinit, të vetmit divin, të vetmit të adhurueshëm. Të vetmit që i shkon adhurimi. Askujt nuk i shkon adhurimi. Nuk e lejon i majzot që t'i shkon. E drejtoj njërës të ndryshëm adhurimin ka shi kryesave, pa i nuk e lejon që t'i shkon. Askujt. E thot vetë, po në këtë kapitull, në parë, fajmëdhet mazo që dojtë dhe kjo, kapitulli 5, po në këtën, kër e pyrët, kër e thot, i Isai, pa që të mazo që me thëm, e thot, unë zdi, nuk paskëm informacion fare që këta më paskën adhuruar mua edhe në nëntimin. Po të unë i thash aty e shfa mërdërove ti, adhuroni të adhurueshmin, zoti im dhe zoti juaj. Allah, Eloh, Elah, Arabisht, Hebraisht, Aramaike, i njëti termë, vetëm shqiptimi e përsëris, si shqiptarët e Kosovës me shqiptarët e Shqipërisë. Thot, unë isha dëshmitar kundër tyre, para qëko sa isha në mesin e tyre. Pastaj, kur ti më thire, ke qenë ti mbi këqyrës i tyre. Ti e dëshmitari për çdo gjë. Pra, thot, unë s'ja kam ide se që kanë bëta. Dhe në fakt nuk ja ka ide që dikush e adhurën, asë një lutë nuk i shkon. Asë teqeve, asë varëve, asë maleve, asë lopës, asë një statuje, asë gjënje përveç Zotit. Prap duhet ta përsëris, edhe pse mund shkon pak gjatë video. Është aplikacioni. I majzot çdo krijes e ka krijuar me aplikacionin si pas asaj që ka dëshur të kryje, e përsëris të kryje. Ketrin me aplikacionin e ketrit, peshkun me aplikacionin e peshkit, peshkut, njeriu me aplikacionin e njeriu, filan profet me atë lloj aplikacionit të kryte detyren që duhet të kryte në atë moment, me profetin e Musa, pa që të më adhëgjë me ta, që i mundësoj ato që i mundësoj, që nga shkopi, që tham, i herë bëhej, shkopi i herë bëhej gjales, që fajmëndet me zotë, edhe kjo e ka një kuptim, fizika kuantike, fajmëndet me zotë, nuk e lëmë pa e shpikuar asë këtëm, po dojë ma zëtë, do shikemi në një video tjetër. Profetit Isa i dhruj ato që i dhruj, profetit Muhammed, pa që të ma zëgjë me të, i dhruj ato që i dhruj. Por aplikacionet, vinë nga i ma zëtë, rru, shpallja. Ato që u kështë mësua i ma zëtë, ishi, pojnë nga i ma zëtë. Që, si me profet, marim rastin e profetit Muhammed, paqja e madhe qoftë mbi ta. Fliske me engjëllin Gabriel, si në rastin që tham hyri në xhami, person me person, si që flasim një person me person. I vinë të shpallja, si thot, ta zbiti në zemër shpallja. Kjo është truq që ne nuk ja kemi idejnë, për si ju futu në zemër, mi ja
zbiçpallë në zemër, jo në trunë, në zemër. Pra ne thotim, Zot, nuk ja keni shumë idejnë se që është ruh. Faleminderit, Zot, që ma kujtoj edhe këta. Pra edhe profeti Muhammed, paqet ma zhëmë e tërë, i herë fliske, po themi që ishin të ndarë, i herë thot, ta futin në zemë, ta razbit në zemën tënë në këtë shpallë. Dhe faleminderit, Zot, edhe diçka tjetër, i majë Zot ma kujtoft edhe këta, sepse ishte shumë rëndësishme edhe kjo, përveç faktit që ja zbriske edhe, faleminderit, Zot, që ma kujtoj, përveç faktit që i zbriske, po themi shpallin nga Kurani që thot në zemër, edhe keni dëgjuar për ato hadithe që quhen kutsi, çfarë është hadithi kutsi? Direkt nga i majë Zot. Si tham quhet, e quhet ruhi, ruh kudus. Dhe i majë Zot, ja zbriske. Edhe hadithet, po themi, direkt. Në zemën e tij, ato që e përsërisht quhen hadithet shenjta, sepse i zbrisin direkt nga i majë Zot. Pra, interneti, këto valt, që vinë internet, a informacioni që kanë futur njëzit internet, dhe që e kishte në këtë rast rruh, vetë valjët, që ne nuk e dim se si është rruh, po vetë rruh, vetë informacioni i inkuaduar në rruh, vetë aftësi që kështë inkuaduar i mazo të kru, që i frimën bari mademin, dhe e rinjallë, dhe e njallë, dhe do të në rinjallë, i mazo duke në frimën nga shpiti ti. Këto nuk ishin nga vetë rruh, ishte i majzot, ashtë i majzot, që e ka krijuar të tilë për të krye funksionet të tila. Faleminderit majzot, sigurisht e përsëris pap, kjo video duhet parë në çdo sekond, në çdo fjalë, për të mos u keq kuptuar, se nëse shikon copa copa mund dalë njeriu me konkluzionet gabuara. Të gjithë jemi krijesa, bashkë me ruh. Imagjino profeti Muhammed, profeti Isa, gjithë profetët, paqet më dhe ta. Zot është vetëm Zoti, krijuesi i gjithë, i ruhit, i jonit, i gjithë kujt, gjithçkaj, ëngjëve, gjithçkaj. Që shikojmë dhe që nuk shikojmë, ai din çka ne për të kopjuar fjalët e bukura që i dha ai Zot, profeti Isa, profeti Jezus, paqet më dhe ta, i tha, që i tha ai Zot, unë nuk di shka në ty, ti din shka në mua. Pasit ma e zot që më bëgjithi, u dojnë ma e zot që koni me komente tjera.